prindrit e tyre. Po, ndonë se tasht, po e thu që po kam përkraje më shumë edhe është gjithë shka më e lecë, sa të kthemi disa vite më herët, rreth viti 2013, mirë po, sa ka qenë e fshi që ndoshta të merret një vendim i tillë duke pas parasysh edhe duke pas këto dyshimet në kokë se a do të kesh përkrajen e familjes fillimisht edhe pas taj të tjerve? Vendimi për të marru një vendim për divorc, është një vendim me vërtet shumë i vështirë dhe jo vetëm, për shkak që duhet të kemi parasysh se është një vendim ku marrim zakonisht nënat apo grot për një mos kthim në një jetë bashkëshortore. Do të thotë që i vjen një vendim i prerë. Kjo e vështërson ende më shumë kur jemi nëna, do të thonë kur grot ndohen dhe ato janë nëna, për shkak të fëmijëve, stigmës së fëmijëve, gjendjes së rëndë emocionale për fëmijët tonë të tjera. Nuk e mendoj se kemi nga periudha kur unë jam divorcuar, ka ndryshuar përkrahja nga politika shtetërore apo komunale, por ka ndryshuar vedisimi i familjarëve, sepse pa mbështetjen e familjarëve, në mungesë tyre politikave shtetërore për mbështetjen e nënave në aspektin financiar, do të ishte pamundur dhe është me të vërtet një rrugë, ndoshta pak them, për nënat të cilave u mungon edhe mbështetja familjare. Më thonë, është te jetë vështirë, sa që shpesh nuk mund të shprehje edhe me fjallë sa është e vështirë. Kur po flasim për familjen edhe mbështetjen, sa e gjetë mbështetjen e familjes, masi që e more vendimin? Edhe pse isha rast i parë në familjen time, sa do të gjërë që e kam dhe të madhe familjen, kisha hezitime, pavarësisht që lidhja ime me prindrit e mia, sidomos me babain, ishte shumë e fuqishme, por përsëri e kisha frikën sepse kisha edhe djalin atë moshë 10 vjeçar. Në kohën kur unë mora vendimin të divorcohem, kalova disa ditë tek motra ime, pa e njoftuar ende prindrit e mi, sidomos babain, pak më pengonte dhe e ndaloja veten, e frenoja veten për shkak se isha e sigur se nuk do e kalon të let në aspektin emocional, sepse me të thash është një vendim shumë i fështirë. Mirë po, nuk e besoja se do e kisha atë shumë bështetjen e prindrëve të mi dhe të motrës, naturisht edhe vlezrëve pak, por sepse ishte unë mua që ka mu deshte në ato momente ishte mbështetja e pa kushtëzush me babajtem dhe me të vërtet këtë gjitha, andaj edhe së da sa dite unë jetoj të prindrit e mi me birin tim Luarin dhe kanë kaluar 10 vite kur unë nuk di se si do mund të ndohem nga ta pavarësisht që ndoshta do vije një dit, mirë po thjesht në mbështetjen që ma kanë ofruar mua dhe birit tim, unë mendoj se na kanë lehtësuar jetën dhe na kanë, jo vetëm që na ka lehtësuar jetën, por edhe na kanë lumturuar të dyve. Po, e përmendet që pikrisht atë